Një rabin izraeli që ishte zhdukur në Emiratet e Bashkuara Arabe është gjetur i vrarë. Lajmin e ka konfirmuar qeveria izraelite e cila është betuar se do t'i gjejë dhe ndëshkojë vrasësit material dhe porositësit e ekzekutimit. Vrasja e Zvi Kogan është një episod terrorist dhe kriminal antisemit. Shteti Izraeli do të veprojë me gjithë fuqinë e tij për t'i nxjerrë përpara drejtësisë përgjegjësit për vdekjen e tij, ka deklaruar zyra e kryeministrit Benjamin Netanyahu. Rabini Kogan, një i dërguar i organizatës ortodokse hebraike, Qebat, ishte shpallur i humbur në Dubaj që presentës duke nxitur një hetim të shërbimit sekret izraelit, Mossad dhe autoriteteve arabe. Zyrtarët hebraik kanë qenë në kontakt me familjen e 28 vjeçarit që kur ai u zhduk. Trupi i tij u rikuperua pas zhjetjes së makinës së tij të braktisur rreth një orë larg banesës. Edhe presidenti Isaac Herzog e cilsoi vrasjen një akt burracak antisemit. Qabat është një fondacion fetar që kërkon të krijojë lidhje me hebrejnë laik apo sekte të tjera të judaizmit. Filiali i grupit në Emiratet e Bashkuara Arabe mbështet mijëra vizitorë dhe banor hebrejnë. Abu Dhabi vendosi lidhje zyrtare me Izraelin në bazë të një marrëveshje të ndërmjetësuar nga Shtetet e Bashkuara në 2020 dhe e ka mbajtur marrëdhënien edhe gjatë luftës Izrael-Hamas në Gaza.